Nga mënesi që të bashkëbizedojnë vi me skulptorin e kësaj skulpture, dedikuar Toni Blair, është Agon Qosja në lidhje të drejtë për drejtë Skype, i cili du t'a flasë përse pikrisht Toni Blair, duke qënë se të shumë të kanë qënë figurat që kanë kontribuar në çlirimin e Kosovës, por edhe ndër vite përsa i përket marrëdhënieve diplomatike. Qosa, të falenderoj. Falenderoj. Unë nuk e kum bo në vetë, ku tu nuk e kum vendosë sone për me bo shtatorin e të një blerit, e ka vendosë një organizatë në kujtëm të një blerin, një shëqat ashtu, edhe ata kam porosi të konë, unë e kum bo shtatorin. Mm-hmm. Në dhe që kem shtatorin e bildin të unët në Prishtinë, ne kem edhe busin e Albright, Albrightit e kem edhe na mungojke edhe shtaturje të një blerit. Mm-hmm. Mirë. Edhe kem fillu më vonë. A mund në thua është diçka si është pritur kjo skulptur, kjo busi të një blerë në Kosovë, ke marrë le themi feedback nga ana e qytetarëve atje? Pritë shumë mirë. Jashtëzakonisht mirë e ku pritë edhe pe qytetarëve, edhe si ide kërë kemë shpallos që po dojmë me bo shtatorën e Toni Blerit, janë shprej me fjallë matë mira. E kanë kërku qytetarët edhe ma herë këto. Kanë thonë që është vënu. është e vënu me kja. E qëllu në, po e vënu në du të me bo, në bo thoma shpejt. E kuptova, ku do të vendoset qosa ky bust i Toni Blair? Shtatorja është shtatorë 2 metra. Me përmosa 200 cm, shtatorja o vendos në sheshin që e mbon emnin Toni Blair në Ferizaj, në qytetin e Ferizajt. O vendos edhe u zbulu sot, gjatë ditës. Me rasin e 25 vjetorit çlirimit. Po. 25 vjetorit. Ju keni në plan që të krijoni shtatore të tjera, skulptura të tjera me personalitetet njohura, kontribuese në Kosovë? Si, unë jam një skulptore, i kom dikon mbi 50 vepra monumentale që kom bëhë deri tash, edhe do të krijoj edhe tjera shumë. 50 vepra që i përkasin personaliteteve të politikës, arena ndërkombëtare? Kës, të shtris, heraj, të shtris lirimtarë të Kosovës, njës ju shqiptarë të Kosovës, më thonë të hujt, loj. Cilët janë ata? Le themi më të rëndësishmit. Më të rëndësishmit që i kumë bo. Njona për të minë është Nobelistja e parë femë në botë që i kam dy copa, dy skulptura që i kumë bo. Për ta është Berta von Schutner, që është vendosur, njo është vendosur në Graz të Austrisë, edhe njo tjetër për të njëtin njëri është vendosur në muzeum ndërkombëtar të Paqes në Hagë. Është një tjetër që është mbreti Kaiser Karl VI, që është vendosur edhe në Austri, po Ademir Shorin, është po Angem Ramadanën, është bandën qita, edhe të struktura tjera që i këmë bërë. Qarë, Qosa, a ke kërkesa nga ana i qytetarëve të thjeshtë ndoshta për bustet tila me personalitetet tila? Po, kam regullisht unë kam kërkesa, kam porosi, punojm regullisht. Cilët janë më të pëlqyerit në Kosovë? Po, pej këtyne është pej këtyne që i pëlqejnë edhe që i kërkojnë regullisht qytetarët për qytetarët edhe komunat edhe qeveria, ato janë këto trevë, Skënderbeu është, është Ademir Shori, është Ibrahim Rugova, që të tri figurat janë figurat më të rëndësishme që i kërkujnë. E kuptova, me qëfar për masa shi bëni ato? Për masa ndryshme, prej skulpturën më të madhe që kom bo, ka qenë 5 metra, është shtaturja Agim Ramadanit, është në Gjilan, në Gjilan është të vendonë. Antje, për mosë ndryshme, ka 3 e gjys, 3 metra e gjys, 4 metra, kresë shumica për ty janë 3 metrëshe,
ka 2 metra që 2 gjysë, bllu ndryshme, po edhe busta, busta ndryshme, më shumë që janë portrete me karur që quhet bust, dhe më thonë pe pjesës, pe plakot gjysë të përbjetër, për në vëllë shlujë për që kja. Që kjo bërë është kërkisa ma mëllë që kërkuet për me vëllë. Qëse, ju keni bërë Tony Blair jo 1 metr, apo 1 metr i gjysë, po plot 2 metra. Nuk e di nëse është gjatësia reale e ti, po sa e vështirë është dhe sa kohë të është dashur të realizosh të bust? Skulptura Tony Blair është 2 metra, figura, si figurë i ka 10 cm në një farë bazë, është që e bojmë që i ka vitë për menajt. Pra, je referuar për masave reale, gjatësisë reale të Zodit Blair? Pak ma shumë për shakë se edhe veni ka qenë aty i është në shesh ku ka qarkullim shumë, dhe nuk është veni shumë i gjonë, dhe e kërkon vetë hapsire, e kërkon më spunkon shumë me madhe aty, e jë dojnë qatë njërë, edhe ku pravërsisht një muj gjysë mi ka marë që ku më me gjithë ato pregaditit e bucetë, se i desit të gjonë është edhe bronzi, gjithë shka, mi ka marrë dhe një mujë gjysë. Me që se na kemë pas një kontrol që kemi bo shumë, do më thonë, kemi bo pak ma herët, po nuk kemë herë pasirë o punu të anu ku punu regullisht, veç në figurën Tony Blair. A të erdi keq që Zoti Blair dërgoj vetëm një letër, nuk u paraqit vetë, do shta për t'inauguruar bustin e ti? Kisha qef me po, edhe me falendru për zemërsisht për kontributin që e ka dhënë për ne edhe për gjithë popullin e Kosovës, po patkësisht për shkak të agjendave tij nuk e di, nuk e prezente normal, më pak keq, po tash e mira kësaj pune që ish përfaqësues ti, ish ambasadorin aty, edhe e polla e vet, edhe sa që do t'ja përcjellë lajmin edhe fotografit, gjithë shka shaka po e sa dhe. Po, sot dërgoj letër, me gjitha të ka premtuar se do të vi për t'a parë nga afër bustin e ti, e ndoshta do të keni mundësi që të falenderoni njëri tjetërin, apo jo? Po, besoj që i po. Besoj që kur dje herën tjetër, nëse veç gjenë mundësi me orëk nej, atëre që normal që do tjetë një ditë pak ma e mirë që do të rime, do t'a falenderojmë. Ta falenderojnë se ai meriton shumë më shumë se sa një bust ose një shtatore, për shkak se dije që ai u konë ai motori kryesor i luftës ose i shtytjes gjithë arenës ndërkombëtare për me fillu edhe me u qetësu gjendja të në Ballkanë dhe më të Kosovë. Po, Josef, falenderoj shumë. Edhe shumë urime. Gëzuar urime 25 vjetorin e shirimit, uroj punë të mbarë dhe suksese. Faleminderit shumë. Respekt gjithë të mirat.